Mbrëmjen e djeshme e deri në mesnatë, gjithë qarku i Kuksit është përfshirë nga rreshtje shiu me intensitet të lartë dhe era të forta. Në orët e para të mëngjesit janë ndërprer duke i lënë vendin rreshtjeve të dëborës që nuk kanë kaluar më shumë se 3 cm në zona 800 m mbi nivelin e detit. Si pasojë këtyre rreshtjeve në disa akse rrugore është krijuar vështirësi nga rënja e gurëve. Firmat kontraktore po punojnë në terren për largimin e gurëve dhe dherave që kanë rënë nga Skarpatat për të vijuar normal qarkullimi rrugor. Për sa i përket energjisë elektrike, është kaktuar ndërprerje në disa njësi administrative, si njësi administrative Kolç, Surroj, Arën dhe Malzi, fshatrat Topojan, Breki dhe Gjaferaj, njësi administrative Topojan, Bashkia Kukës, njësi administrative Lekbibaj, Bujan, Lugaj, Bytyç dhe Fiers, Bashkia Tropoj, fshatrat Perollaj, Bardhaj dhe Helshan, njësi administrative Golaj, Bashkia Has. Si pasojë këtyre rreshjeve, kanë shkaktuar defekte në energji elektrike të disa fshatrave. Grupet e operatorit të shpëndarjes së energjisë po punojnë në terren për rikthimin e energjisë. Grupet e operatorit të shpëndarjes së energjisë dhe firmat kontraktore janë në gatishmëri gjatë 24 orëve për çdo problematik që mund të shfaqet në rrugë apo energji elektrike. Ditët në vijim në zonat malore pritet rënje e ndjeshme e temperaturave.